Surja e Zuhruf Mekase Tete djetë e nëntë vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut Të gjithë më shirë shmit Më shirë plotit Ha Mim Betohem Në librin e qartë Në të vërtetë, Ne, e kemi shpallur kurani në gjuhën arabe për ta kuptuar ju, e a i është te ne në librin kryesor leuhi i lartësuar dhe plot urtësi. A ta tërheqin për kujtimin kuranin për e jush nga që jeni popull ishfrenuar? E sa profetu dërguam ne breznive të më parshme, por sa her që u vinte atyre ndë një profet, ata talëshin me të. Pra ndaj ne i shkatëruam ata, edhepse ishim më të fuqishëm se këta, paganët e mekës. Kështu pra është shembuli i popujve të lashtë. Nëse ti i pyet ata, kush i ka kryuar qijet dhe tokën? Ata, me siguri, do të thonë. Ato i ka kryuar i plotë fuqishmi dhe i gjithdishmi. A i që ju ka bërë tokën djep, dhe ka krijuar për ju rrug në të që të arini atje ku synoni. A i që prej qielit, zbret uj me mas, e në përmjet ti një gjall tokën e vdekur, kështu do të ngriheni dhe ju prej vareve. A i që ka krijuar qifte për që doloj kryese, që ka bërë anije e kafsh, që ti shaloni e të mbahë një fort mbi to, e pastaj ti kujtoni dhuntit zotit tuaj dhe të thoni. Qoftë lavdëruar ai që i, i nënshtroi këto për ne, se vetë ne këto nuk mund t'i kishim nën pushtet. Dhe ne me siguri do të kthehemi te Zoti ynë. Ata i kanë quajtur si pjesë të tij, disa prej robërve të tij. Me të vërtetë njeriu është mohues i hapët. Vall, prej krijesave të veta, ai të zgjedh vajza e juve t'ju dhuroj djem kur ndo nga ata mer lajmin e mirë për lindjen e asaj që ja veshin të gjithë më shmit, si pies e ti, ati i nzihet fytyra dhe pikëlohet. Val, a është ajo që rritet në stoli dhe e pa fuqishme për të kundrështuar, diçka që mund t'i vishet Allahut si pies e ti? Engjëj, të cilët janë robrit e të gjithë më ata i bëjnë për femra. A mos valë ata kanë qenë të pranishëm gjatë kryimit të tyre? Dëshmia e tyre do të shënohet dhe ata do të përgjigjen për atë shpifje. Dhe ata thonë, si kur të kishtë dashur i gjithë mëshirë shmi, ne nuk do t'i kishim adhuruar ata. Ata nuk din as gjë për këtë, ata vetëm gënjejnë. Valë, A kemi dhënë ne atyre liber para ti, kuranit, të cilit ata janë përmbajtur? Jo, por ata thonë, ne i kemi gjetur e të rita në këtë fe dhe ne pëndjekim gjurëmët e tyre. Po ashtu në shdo vend që ne kemi dërguar para lajmërues, para teje, pasanikët e ati vendi thonin, ne i kemi gjetur e të rita në këtë fe dhe pëndjekim gjurëmët e tyre që i dërguar, thoshte. Po si kur unë, t'ju kem siel një fe më të ndryquar se ajo e të parve tuaj. Ata ta thonin, ne, e mohoj mesajin me të cilën jeni dërguar. Atëherë ne hakmerëshim kundër atyre, prandaj shikosi shiko si ka qenë për fundimi i fe mohuesve. Kujto kur Ibrahimi i tha të atit dhe popullit të ti, në të vërtet, unë i urej dhe s'kam të bëjfare me ato që adhuroni ju në vend të ati që më ka kryuar dhe i cili do të më udhëzoj në rrugën e drejt. A i e bëri këtë fjal të përhershme të pasardhësit e ti, me qëllim që ata të kthehen vazhdimisht të kë Allahu, kurse unë, i lasht të kënaqen këta dhe etrit e tyre, derisa sa u erdhje vërteta, kurani dhe i dërguari që u a bëri të qarta. Por, kur u erdi e vërteta, ata than, kjo është magji dhe ne sigurisht që këtë nuk e besojmë. Si kur ti kishtë e zbritur ky kuran do një njeriu të madhë prej njerit nga këto dy qytete. Val, a mos janë ata që ndajnë mëshiren e zotit tëndë? Jemi ne ata që u njerëzve mjetet e jetesës në këtë botë duke i ngritur në shkallë disa më lartë mbi të tjerët, me qëllim që disa tu shërbejnë të tjerëve. Mëshira e zotit tënd është më e mirë nga ajo që grumbullojnë ata. Dhe si kur njerëzit të mos ishi një bashkësi mohuesish, ne do t'i bënim prej argjendi që atite shtëpive të atyre që nuk besojnë në të gjithë mëshirëshmin, madje edhe shkallët në për të cilat njiten, edhe dyër të shtëpive të tyre, edhe divanet në të cilat në bështeten, dhe do t'u jepnim stoli prej ari. Por të gjitha këto janë vetëm kënaqësitë kësa jetë, të kësaj jete, kurse jeta tjetër te Zoti i yt është për punë drejtë që ruhen nga gjunahet dhe nga dënimi i Allahut. A ti që shmanget nga këshila e të gjithë më shirë shmit, kurani, ne, do t'ja caktojmë një djalë që do t'i bëhet shok i pandashëm. Në të vërtet, djajt i shmangin jo besimtarët nga rruga e drejt, ndonë se ata mendojnë se janë të uvëzuar drejt. Dhe kur të vinte ne, jo besimtari, do t'i thotë djallit që e kishte shok. Asi të kishte qenë largësia midis meje dhe teje, sa ajo mes lindjes e përëndimit, sa shok i keqë pas ke ti. Atyre do t'u thuhetë. Nuk do t'ju bëj dobi pendimi juve sot, sepse ju u larguat nga e vërteta dhe humbët. Me të vërtet, ju jeni pjestar në dënim. Val, a mosti do të bështë të gjoj i shurdhëri dhe të udhëzosh të verbrin dhe atë që është në humbjet qartë? Edhe si kur të të marim ty, ne me siguri do të hakmerim inda i tyre në jetën tjetër ose do të të tregojmë atë që ka u kemi premtuar atyre. Ne jemi vërtet të plot fuqishëm mbi ta. Andaj, përmbaju fort asaj që të është shpalur ty, sepse ti në të vërtet je në rrugën e drejt. Pa dyshim që Kurani është për kujtes për ty dhe popullin tëndë. E ju do të pyjeteni. Pyeti të dërguar i tanë që i kemi nisur para teje, a mos kemi urdhëruar ne që të adhurohen zotat të tjerë, përveç të gjithë më shirëshmit? Ne, dërgua Musajn me shenja tona të faraoni dhe paria e ti, dhe a i tha, unë jam i dërguar i zotit të botëve. Kur a i usole atyre shenja tona, ata filluan të i përqeshin ato. Çdo shenjë që ne u tregonim atyre, ishte më e madhe se ajo para saj. Prandaj ne i dënonim ata me ndëshkim që të ktheheshin në rrugën e drejtë. Ata i thoshin Musait: O magjistar, lutju Zotin tën për ne, ashtu sipas beslidhjes tënde me atë, sepse ne do të kthehemi në rrugë të drejtë. Por sapo u alargonim dënimin, ata e shkelnin premtimin dhe faraoni i thërris të popullit të vetë. O populli im, val, a nuk më përket mua sundimi i Egjiptit dhe i këtyre lumenjve që rjedhin pran meje? A nuk shihni? Val, a nuk jam unë mëj mirë se ky i mirë, i cili mezi mund të shprehet? Perse nuk i janë dhënë në ti ari? Perse nuk kanë ardhur bashk me të engjëjt? Kështu, a i e mashtroj popullin e vetë. Ata ju në nështruan ati, sepse ishin vërtet një popull i pabindur. E kur në zëmruan, ne u hakmorëm dajtyre dhe i fundosëm të gjithë. Ne i bëm ata shembul dhe mësim për popujt e më vonë Kur usollë si shembul i biri Merjemes, Isai, Selam, populli yto Muhammed, me njëherë nisi të qesh duke thënë. A janë më të mirë i dhujtan apo a i? Ata ta, ta paracesin këtë shembul vetëm për shkak se duan të hahen, sepse janë popull grindavec. Isai ishte vetëm një robë të cilit ne i dhuruam profeci dhe e bëm shembul për bit e Izraelit. Si kur të duam ne, do t'ju shkatronim dhe në vendin tuaj do të bënim engjëj që do t'ju trashëgonin në tokë. Në të vërtet, Isai është shenjë e orës së Kiametit, në ardhjën e të cilës mos dyshoni kurrë se si. Pra ndiqmëni mua. Kjo është rruga e drejtë. Le të mos ju shmang kurrë se si djalli. Ai është vërtet armiku juaj i hapët. E kur Isai solli prova të qarta, thaa ju kam siel urtësin, profecin, dhe do t'ju shpjegoj disa gjera për të cilat nuk po pajtoheni. Andaj, friksojoni Allahut dhe bindë mëni mua. Pa dyshim, Allahu është zoti im dhe zoti juaj. Andaj avëroni vetëm atë. Kjo është rruga e drejtë. E me gjithatë, sektet e ndryshme patën kundër shtimi dhe mjera ta që kanë bërë pa drejtësi për dënimin e ditës edhe mshme. A mos presin ata diçka tjetër përveç orës e kiametit që do t'u vi pa pritmas e pa e ndjerë fare? A të ditë, miqët do të bëhen ar miqët të njeri tjetërit përveç të drejtëve që e kanë pasur frik Allahun. Allahu do t'u thotë, o robrit e miqë për ju sot nuk ka frik dhe as që do të pikëlloheni. Ju që keni besuar shpalje tona dhe keni qenë musliman, hyni në gjenet të gëzuar, ju dhe bashkëshor të tuaja, ku do t'ju shërbehet me pjata dhe gota prej ari. aty do të ketë qfart ju do e shpirti dhe gjithë shka që ta këna që syrin dhe atjet do të qëndroni për gjithmonë. Ja, Ky është gjeneti që ju është dhe në trashëgim për atë që keni bërë. A ty do të keni frutat të shumë lojshme prej të cilave do të hani. Sa për punë mbrapshtët, pa dyshim që ata do të qëndrojnë për herë në dënimin e gjehenemit. A i dënim nuk do të lehtësohet atyre e kur farë shprese për shpëtim nuk do të kenë. Ne atyre nuk u bëm pa drejtësi por ata vet i bën keq vet vetes. Ata do të thrasin. O Malik, më mirë le të na vdes Zoti i yt. Ndërsa ai do të thot, ju do të qëndroni për herë aty. Tashmë ne ju kemi sjell të vërtetën, por shumica prej jush e urren të vërtetën nëse ata kur disin kurthe, edhe ne do të ngrem kurthe. Val, a mos kujtojnë ata se ne nuk i dëgjojmë fjalet e tyre t'inzare dhe bisedat e tyre të fsheta? Pa dyshim, ne dëgjojmë ndërsa të dërguar i tanë engjej që janë pranë tyre shënojnë. Thua ju, o Muhammed, si kur të kishte birë. Un do të isha i pari që do ta adhuroja atë. Qofti lartësuar Zoti i qiejve dhe i tokës, Zoti i fronit nga ajo çfarë i veshin aty. Lëri ata të flasin marrëzi dhe le të argëtohen derisa të takojnë ditën që u është premtuar. Ai është i vetmi Zoti i vërtet në qiell dhe i vetmi Zot I vërtet në tokë, a i është i urtë dhe i gjithdishëm Qoft i lartësuar në lavdi a i Të cilit i përket pushteti i kjeve dhe i tokës dhe gjithshka që gjendet me styre Vetëm a i ka dijenim mbi orën e kiametit dhe tek a i do të ktheheni ata që u adhuruan në vend të Allahut nuk do të mund të ndërmjetësojnë për askënd përveç atyre që dëshmuan për të vërtetën dhe e din mirë se s'ka zot tjetër të vërtetë, veç Allahut nëse i pyet ata se kush i ka krijuar me siguri që ata do të thonë Allahu atëherë pse largohen prej ti i dërguari thot O Zoti im, ky është një popull që nuk beson. Largohu prej tyre, o Muhammed, dhe thua ju, pache, ata se shpejti, do të marrin vesh.